është vetëm 3 vjeçë ka trauma. Nga pamjet që janë siguruar, më pas, po është vënë re se edukatoria ushtron gjithkohës dhun si fizike si dhe psikologjike pasi gjuan vazhdimisht me vizorin, ndërkohë vajza në momentin që nëna ka shkuar në kopësht e ka gjetur poshtë tavolinës. Edhe pse pastaj në të tjerat pamjet vjet re se edhe pse vajza rrin e distancuar nga edukatoria, edukatoria e tërhejt zvar, e kap nga dora, e tërhejt zvar dhe vazhdon të gjuaj me vizore. Ndërkohë që vajza është traumatizuar dhe qan. Dhe e gjitha kjo nuk është bërë madje në spital, në momentin ashtu si qanë dhe procedurat, nga oficerët e policisë gjysore, kur janë pyetur në spital, nëna thot që është larguar më herët nga spitali dhe në spitali ka vazhduar të jetë drejtoresha dhe drejtoresha e është referuar si kur është rast i ti. Dhe më thënë është një rast familjar dhe jo si kur ka ardhur nga kopshti që ajo drejtonte. Dhe nuk është marrë asnjë mas. Pra, nuk është se ka një procedim, një jo, mas nga në momente nuk kemi. Pritet, ditën e sot me ka një protest, pasi nga denoncimet e familjarve të tjerë, nga denoncimet e prindërve të tjerë, thuhet se nuk është hera e parë që në atë kopësht ka raste të kopësht publik, privat? Është kopësht privat, stinët. Kopështi privat stinët, të cilët thuhet se nuk është hera e parë që ushtrojnë dhunë ndaj fëmijëve, qoftë fizike, qoftë psikologjike. Po prindet nuk kanë denoncuar këtë rast? E kanë denoncuar rastin në komisariatin për Katës, por është bërë denoncimi, janë marrë pamjet filmike dhe procedura kanë mbetur aty. Nuk është bërë asnjë hap më tej, nuk është marrë asnjë mas, qoftë ndaj edukatores, qoftë ndaj drejtoreshës. Është një rast e prerëndë se un po dridhem tek sa e kush ka rregoj sepse vajza ime është 3 vjeçë dhe nuk e mendoj dot, domethënë që të jetë kur më merr edukatora që thotë shiko se ka një shenjë në fytyrë, ne të tërsohemi, jo më të kuptosh që ta çosh fëmin në gjendje perfekte dhe ta marrësh me këmbë të thyer dhe sot vajza nuk lëvizot. Është vetëm 3 vjeçë, po trauma, vetëm gjeste, vetëm veprime që vajza është futur poshtë tavolinës e kupton se çfarë ka përjetuar dhe çfarë ka kaluar në atë kopësht. Dhe nuk ka asnjë mas nga policia. Nuk ka asnjë mas. Deri në këtë moment nuk ka asnjë mas. Zonja nëna e ka çuar rastin për në ka denoncuar rastin dhe nuk është marr janë marr pamjet filmike dhe nuk është bër asnjë veprim tjetër. Dhe kjo është akoma dhe më shkelje, madje një tjetër shkelje është se dhe vetë mjekët nuk e kanë denoncuar, nuk e kanë referuar rastin aty ku duhet, sepse sa janë gjasat që një fëmijë të vi me këmbë të thyer dhe të jetë shoqëruar me drejtoreshën. Ç'është, do të thënë, është rastësia nuk bën sens, nuk koincidon me gjithë këtë gjë. Nëse është nëse drejtoresha do të kishte rastin familjar, nuk do shkoje të prezantohej si drejtoresh. Se do shkon të thoshte unë jam drejtoresha dhe kam sjell thjesht rastin im.